integrues e ecje e Kosovës para? Është fati i Kosovës, duke filluar nga ato që kanë dhënë gjakun për Kosovën. Nuk është thjesht një çështje korruptive që një zyrtar i lartë, qoftë edhe kryeminist, bën një akt korruptiv dhe shko para gjykatës. Që do të ishte më minore në fakt. Do të ishte shumë minore, por të çdosh në raport me vetë shtetësinë e Kosovës, e cila erdhi si një sakrificë e madhe kombëtare dhe si një kompromis ndërkombëtar, ta marrësh ta heqësh nga kjo tavolinë dhe ta çosh një tryezë tjetër që e përmendi dhe Beni, që më vjen keq ta them, por nuk do duroja kurrë që Kosova të rrëshqisë në këtë. Por realisht zoti Kurti dhe gjithë do të kenë parasysh këtë gjë që nesër do të japin llogari para kombit, sepse nuk mundet të veprosh vetëm. Në qoftë se këto gabime, Alba, bëhen si një konsensus total i politikanëve në Kosovë, i atyre që janë marrë me politikë, me ato që janë marrë me bisedimet në Vjenë, me bisedimet në Rambuje, të gjitha kapacitetet që ka Kosova, shterohen edhe ato që janë në Shqipëri, e gjitha me radhë, atyre më themi prit një sekundë, se këtu nuk mund t'i bjetë murit me kokë. Po kur ti ndërmerë gjitha hapat, ti ndërmerë vetë dhe e bëndë edhe qarë që nuk do këshila, nuk do më, nuk do pa e zavruar as konsultimin, absolutisht as një lloj konsultimi. Ju mbyll derën ndërkombëtarëve, ju mbyll derën europianëve, ju mbyll derën Shqipërisë, ju mbyll derën se mirë dakord me kryeministin Rama ka çka, nuk e di se çka kanë ato marrëdhëniet e tyre, por këtu ka edhe faktor të tjerë. Më thuaj mua nëse ka thirr Kosova një tryezë me diplomat që janë marrë me çështjet e Kosovës. Zoti Bimo ka shumë për të thënë. Shumë të tjerë kanë çfarë të thonë. Më pak në fakt në dijenin tonë ka dhe dikastere të refuzuara të cilat kanë ofruar ndihmë Kosovës në procese shumë të rëndësishme. Ndoshta më pak nga gjithë mund të flas unë. Po ka të tjerë që e kanë ndjekë zhvillimin e Kosovës, lobingun për Kosovën. Shiko, nuk ka ardhur Kosova aty thjesht nga lëvizja vetvendosje duke shkruar parulla nëpër mure. Kosova është një projekt shumë më i madh dhe ata që nuk e kuptojnë të tillë po bëjnë gabimin historik. Dhe Kosova nuk është një palë zgjedhje që fitohen apo humben. I humbi zgjedhjet lokale, le të fitojë zgjedhjet e tjera, por problemi është se çfarë po fiton Kosova, në çfarë projeksioni po vendoset Kosova. Dhe nuk e di, domethënë nuk duhet ngre alarme sepse po perspektiva